Stadiumi i Tetovës vazhdon të jetë akoma në gjenjen e mëparshme. Nga ajo që pam në tribunë, asnjë karrige nuk është ndërruar. Edhe pse ishte premtuar se ndeshjet në këtë stadium do të mund të zhvillohen në shtator, punimet po vazhdojnë të zvariten. Kapiteni i klubit futbollistik Shkëndija, Ardian Cusuli, theksoi se zvaritja e punimeve është një gabim i madh i komunës së Tetovës, pasi sipas tij, kjo ka shkuar në dëm të klubit. Normalisht zvarritur, ju dë neve na është thënë që në shtator se do të lozim ndeshjen e parë aty, është zvarritur diku 3-4 muaj, gjë që nuk i ka shërbyer as pak ekipit, se di pse është zvarritur kaq shumë kjo situatë dhe kjo gjendje. Unë shpresoj se përfundimisht të jenë gjithë koshient me atë gjë që ka ndodhur, se është një gabim i madh dhe lëshim i madh i komunës së Tetovës, gjithsesi dhe organeve kompetente, Federatës Futbollit Maqedonisë dhe ndërmarrjes, e cila e ka fituar tenderin për ta rregulluar çështjen. Nga Federata e Futbollit të Maqedonisë thonë se punimet në tribuna tashmë është dashur të nisen. ZDNS-i Zlatko Andonovski tha se komuna e Tetovës duhet që sa më parë të kapet për punë. Tetova сега конкретно за тој случај веќе требаше да ги започне работите кои што се обврзани. Тетова веќе му дувај ти филон те понимет пред те цилат ти мори на прѓесци пр ти кријер. Не се капан пар пуне да не се филон ти реализуен детюрат, а јо бонат релативи шпет дhe шпресуем се дуте на шоќеројн тери на зједен е проблеме дhe пјесен пр те цилен ата ја нëншкруар пр та реализуар. Si pas marveshës për riparimin e tribunës ishte obliguar komuna e Tetovës, ndërsa për fushën Federata e Futbolit. Nga jo që pam u kuptua se federata kishte ecur përpara me punimet e fushës, por me punimet në tribuna dhe në zhveshtore nuk kishte lëvizur asgjë. Nga komuna e Tetovës thonë se akoma nuk është kompletuar dokumentacioni për të bërë shpalje me të cilën do të zgjidhet një kompani për të filluar punimet. Me përfundimin e kompletimin e dokumentacionit për partneritet publiko-privat do të kemi një shpalje për këtë partneritet dhe besoj që do të kemi një proces të suksesshëm ku do të kemi një përzgjedhje të një partnerit privat me të cilin bashkërisht do të formojmë një partneritet publiko-private ku do bëhet një investim më i madh ku do të kemi edhe mund të them një rekonstruim të tërësishëm të stadiumit të qytetit. Si pas udhëheqësit të sektorit për veprimtari publike, Ahmet Qazimi, komuna po mundohet që punimet të bëhen nga ndonjë sponsor, pasi si shta, punimet me buxhet të komunës janë lënë si plan rezervë. Riparimi i stadiumit të Tetovës u parapa në projektin e shtëpisë të futbollit evropian UEFA në bashkëpunim me Federatën e Futbollit të Maqedonisë, i quajtur Hetrik 4. Punimet në tribuna dhe në zhveshtore nuk ishte lëvizur asgjë. Nga komuna e Tetovës thonë se akoma nuk është kompletuar dokumentacioni për të bërë shpalje me të cilën do të zgjidhet një kompani për të filluar punimet. Me përfundimin e kompletimin e dokumentacionit për partneritet publiko-privat do të kemi një shpalje për këtë partneritet dhe besoj që do të kemi një proces të suksesshëm ku do të kemi një përzgjedhje të një partnerit privat me të cilin bashkërisht ka ndodhur se është një gabim i madh dhe lëshim i madh i komunës së Tetovës, gjithsesi dhe organeve kompetente, Federatës Futbollit Maqedonisë dhe ndërmarrjes, e cila e ka fituar tenderin për ta rregulluar çështjen. Nga Federata e Futbollit të Maqedonisë thonë se punimet në tribuna tashmë është dashur të nisen. ZDNS-i Zlatko Andonovski tha se komuna e Tetovës duhet që sa më parë të kapet për punë. Tetova сега конкретно за тој случај веќе требаше да ги започне работите кои што се обврзани. Тетова веќе му дувај ти филон те понимет пред те цилат ти мори на прѓесци пр ти кријер. Не се капан пар пуне да не се филоин ти реализуен детюрат, а јо бонат релативи шпет дhe шпресуем се дуте на шоќеројн тери на зједен е проблеме дhe пјесен пр те цилен ата ја нëншкруар пр та реализуар. Si pas marveshës për riparimin e tribunës ishte obliguar komuna e Tetovës, ndërsa për fushën Federata e Futbollit. Nga jo që pam u kuptua se federata kishte ecur përpara me punimet e fushës, por me put. Normalisht zvarritur, ju dhe neve na është thënë që në shtator se do të lozim ndeshjen e parë aty, është zvarritur diku 3-4 muaj, gjë që nuk i ka shërbyer as pak ekipit, se di pse është zvarritur kaq shumë kjo situatë dhe kjo gjendje. Unë shpresoj se përfundimisht të jenë gjithë koshient me atë gjë që ka... Stadiumi i Tetovës vazhdon të jetë akoma në gjenjen e mëparshme. Nga jo që pam në tribunë, asnjë karrige nuk është ndërruar.
Edhe pse ishte premtuar se ndeshjet në këtë stadium do të mund të zhvillohen në shtator, punimet po vazhdojnë të zvariten. Kapiteni i klubit futbolistik Shkëndija, Ardian Cusuli, theksoi se zvaritja punimeve është një gabim i madh i komunës së Tetovës, pasi sipas tij, kjo ka shkuar në dëm të klubit.